Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Një telefonat nxitse nga një person me rëndësi për ju do të çel ditën për dashin sot. E ku ka më mirë se kaq për supersticiozët e lindur në fund marsi dhe fillim prilli. Sot do jeni të frymzuar pozitivisht për të bërë sa më shumë gjëra. Keni për qëllim të lini shenjë dhe nëse këmbgulni doja dilni. Madje bëhuni nxitës edhe për të njohurit tuaj. Demi. Sot do të jeni të rrethuar vetëm nga të dashurit tuaj dhe përpasoj do përjetoni çaste të lumtura. Këtë të mërkurë do ndërmerrni dhe udhime të shkurtra, por ju nuk ka rëndësi ku shkoni, por me kë shkoni. Lajmet të mira do të vinë për sektorin tuaj profesional. Binjakët. Si persona të dedikuar pas punës, sot do t'i çuditni të afërmit. Do të hiqni dorë nga disa angazhimet tuaja profesionale për të qëndruar pranë familjes. Sot do shijoni momente të ëmbla që vijnë nga ajo çfarë ju keni mbjellë më herët. Gëzojuni gjërave që keni. Gaforia. Gaforia njihet si shenja çapkën e zodiakut, dhe sot doja nisni me këmbën e mbar, por kujdes, nuk mund të ecet pafund, në një moment duhet të ndalosh. Ndoshta sot duhet të mendosh se është ai çasti i duhur. Një njohje mund të shënjojë të nesërmen tuaj. Luani. Luani do të nisë me lodhje ditën që herët në mëngjes. Angazhimet profesionale po ju konsumojnë dhe duhet të merrni në konsiderat pak pushim. Një udhtim me familjen do ju bëjë mirë, edhe nëse ju lodh do ja mbaj mendjen të zënë nga rutina e punës. Virgjëresha. Duhet i gëzojni ditës, jeni të rrethuar nga persona argëtues, por nuk ndjeni atmosferë feste. Ndoshta është çansi të mos ushqeheni më me problemet e të tjerëve, por të mblidheni brenda rrethit tuaj familjar. Financat paraqiten të mbara, ndaj përfitoni për të bërë një dhuratë. Peshorja. Peshorja është shenja më e qetë e zodiakut dhe sot do t'i merrni me radhë gjërat. Nuk është momenti të nxitoni pasi keni kohë në dispozicion për të kryer angazhimet tuaja. Përfitoni për të qëndruar me të afërmit. Ata kanë nevojë për ju, por dhe ju për ata. Gëzojuni këtyre çasteve. Akrepi. Sot është momenti të ndalni shpenzimet e pafundme. Kjo është periudha që duhet të reflektoni për arritjet tuaja dhe për projektet e pritshme të së ardhmes. Në mbrëmje mes miq, do të arrini në konkluzione të vlefshme që do i vini në punë. Shigjetari. Një shigjetar di si të tërheq vëmendje. Sot do jeni qendra e çdo bisede. Do të jeni më të qëndrueshëm nëse nuk ju pëlqen të merreni në përgoj. Bëhuni më social dhe gëzojuni arritjeve të miqve. Kështu do merrni të njëjtat kënaqësi në këmbim. Britsjapi. Sy të qeshur të një britsjapi janë ekuivalenti një shpirti të bukur. Pasërtia e karakterit tuaj ndon se plot me gabime. Ju shpërblen me përkujdesje që ju do të dini t'i kthenin mbrapsht. Sot do lodheni shumë në ditën që nis prej orëve të hershme dhe përfundon pas mesnatë, por keni dashurin pranë. Ujori. Të lumtur dhe plot jetë, me këto fjalë mund të përkufizohet një ujor. Sot do jepni shumë këshilla për rreth, por nuk do pranoni në këmbim. Këshilla për ju sot është të mos merrni role të papërshtatshme, gjithkush ka eksperiencën e vet jetësore dhe përvoja të vlefshme, sa edhe tuajat. Peshqit. Ëndrrimtarët është kënaqësi ti kesh pranë, por në çastet decisive nuk merre parasysh. Kjo ju bën të ndiheni të menjanuar, ndaj sot bëni mirë të ndryshoni strategji, zgjohuni dhe qëndroni në botën reale. Vetëm kështu do bëheni pjesë rëndësishme rreth tuaj shoqëror. Horoskopi në Top Albania Radio.